Të gjitha votat e koalicionit qeverisës do t'jen për reformën në drejtësi. Kryeministri Edi Rama e bëri të qartë në konferencën për shtyp 40 tetor për para seancës, u do t'hidhet për votim drafti i ndryshimeve kushtetuese. Alianca për Shqiprinë Europiane do të votojë në blok për çlirimin, jo për pengmarrësit. O të votojmë faqebardh për të çelur rrugën e negociatave, për antarësimin e Shqipërisë Bashkimin Europian dhe për të përgatitur që të ulemi me dinjitet pas një shekulli e kusur shtetë shqiptar në tryezën e familjes bashkuar Europiane, o të votojmë për faqen e zezë të Shqipërisë kundër shtetë bashkuara dhe kundër Bashkimit Europian. Kreu i qeverisë, tha se vije e kuqe, e vendosur nga Washingtoni dhe Bruxelles, nuk mund të shkelet. E vetmja formulë mbi të cilën mund të gjendet kompromisi, është ajo e prezantuar nga zëvendës ndihmës sekretarja amerikane e shtetit, Victoria Nuland. Është realizuar një progres i mirë në disa aspekte teknike, por vija e kuqe e Shtetet Bashkuara dhe Bashkimit Evropian ka rezultuar e pakapërcyeshme për pretendimin e Partisë Demokratike për të hequr nga projekti kushtetues operacionin ndërkombëtar të monitorimit dhe për të ndryshuar kornizën e vëmendarisë këtij operacioni në funksion të pastrimit të sistemit drejtësisë nga gjykatësit dhe prokurorët e korruptuar. Shefi i ekzekutivit i bëri thirrje kreut opozitës të marrë përsipër përgjegjësitë që i takojnë, pasi majoranca i ka bërë të gjitha lëshimet e mundshme. Dhe i kemi plotësuar opozitës kërkesën themelore për barazit plot në procesin e ecimit reformës. Nuk mund t'ja plotësonim dhe nuk mund t'ja plotësonim dot kërkesën për të bashkuar në një front kundër Shtetit Bashkuara dhe Bashkimit Evropian. Një mesazh kryeministri i adrejtoi edhe liderëve politik, të lëmë të lirë deputetët të votojnë sipas ndërgjegjes së tyre. Ndërsa kërcënimet, shantazhet, presionet dhe blofet me djegje mandatesh, me baltosjet individëve që mund të shkëputen nga bloku anti-europian dhe anti-amerikan kundër reformës në drejtësi, janë shprehje alarmante të kulturës diktatoriale të linçimit të armiqve të brendshëm që bashkëpunojnë me agjenturat e huaja kundër partisë tyre. Me herët gjatë ditës kryeministri u takua me kreun e PDI-s Shpëtimi Drizi dhe deputetin e kësaj force politike Aqif Rakipi, me të cilët ka biseduar mbi votimin e reformës në seancën e 21 korrikut.